spak çon në gjyq 4 zyrtarët e bashkisë Shkodër. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka mbyllur hetimet dhe ka çuar në gjyq dosjen për disa zyrtar të bashkisë Shkodër për korrupsion në zgjedhje. Spak thot se nga analiza e provave të grumbulluara gjatë hetimit para prak, rezulton se të pandehuri Tërgys i Vziu. Arvid Bushati, Petrit Dyli dhe Mihal Volaj, zyrtar të bashkisë që para 14 maj drejtohej nga Bardh Spahia, tentuan të blejnë vota në këmbim të pakove me ushqime. Policia në momentin që finalizoi operacionin, sekuestroi 50 qese me ushqime si dhe automjeti me të cilin transportoheshin ato. Personat që janë çuar në gjyq. Ergys i Vziu, drejtori i Drejtorisë Ekonomike Arsimore, akuzuar për veprën penale të korrupsioni aktiv në zgjedhje parashikuar nga neni 328 fraksion 25 e 22 i kodit penal. Arvid Bushati, drejtori i ujësjellës kanalizimeve në bashkinë e Shkodrës, akuzuar për veprën penale, vepër penale të korrupsioni aktiv në zgjedhje parashikuar nga neni 328 fraksion 25 e 22 i kodit penal. Petrit Dyli, teknik i shërbimeve akuzuar për veprën penale të korrupsioni aktiv në zgjedhje parashikuar nga neni 328 fraksion 25 dhe 22 i kodit penal. Mihal Volaj, specialist i financës akuzuar për veprën penale të korrupsioni aktiv në zgjedhje parashikuar nga neni 328 fraksion 25 dhe 22 i kodit penal.